se gjelbërt është përgjegjësi e njësisë kufitare të policisë së Kosovës. Përveç kontrolleve të përditshme në drejtorinë rajonale të Veriut që ndodhet në Lozhan, shpeshherë po alarmohen për kalime ilegale të njerëzve e madhrave përgjatë vizë kufitare që lidh Kosovën e Serbinë. Po për t'i bërë ballë kontrabanduesve nuk ditet do si do. Për të gjerë Bashkim Bajramin, kjo është rutinë. Është përdeqëria e njësis tonë në monë reagimin në informot të autoritet vrizit kompetent. Pavarësisht kësaj, për ndim lajmëron edhe njësit të tjera. Madje masa merën edhe për të papriturat. Përgjecit japin edhe udhëzimet e fundit. Në pas kujdes, të shumë se ka të shka akona e levizje gjatë prizit. Si pas Bajramit në fshatin Dumnisë të Podujevës, kove të fundit pati shumë levizje të paligjshme. Konfiguracionit të rinit që është krejtë si shpush, është kontrabandimi është i më qënë unë zë pjesë të rinit, dhe është dhënë me nëzirë, si që themi ne, për kontrabandet. Përveç policëve, rol të madhë kanë edhe qenë. Për të ruajtur brezin kufitar, këto njësitë duhet të tregohen tejet vigilente. Kjo është njëra nga format e cilën njësiti special kufitar e përdor në kohën kur është në vëzhgim apo në situata ku vrejet ndonjë kontraband apo diçka e dyshimt. Bile këta fal pajisjeve din saktë se ku gjenden kontrabanduesit apo kaluesit ilegal të kufirit. Ose GPS jemi ofaz brezin kufitar Kosovë Serbi. Kujdesin e patrull shtohet sidomos gjatë natës. Këtu jemi në vendin ku pjesëtari i njësitit kufitar është duke bërë vëzhgimin e terrenit, pikërisht në vendkalimin kufitar në Serbi. Përderisa shumë njësi janë në përbrezin kufitar, bi kontroli bëhet edhe në disa rrugë ku dyshohet për kontrabandim. Këta pjesëtarë të policisë nuk kanë ankesa për kushtet e punën, edhe pse siguria shpeshherë ucënohet. Por me gjithë këto rreziqe nuk u mungojnë as sukseset. Kam dashur të bëhet kalim ilegal e kam në kafshë. Ne atë veç e konfiskuam mallin të cilin ata bëshin me kontrabandë. Pas 12 orë punë efektive, ku Klan Kosova përcolli aktivitetin e tyre, përveç patrullimit, nuk pati ndonjë veprimtari të paligjshme. Informata nuk ishte e saktë, do të thotë nuk hasëm ndonjë vepër jo ligjore në kalim ilegal apo kontraband. Drejtoria rajonale e Veriut ka gjithsej 3 stacione, atë në Zubin Potok, Leposavić e Zveçan, ku mbulojnë 176 fshatra dhe 270 km vijë kufitare.